se ne folim pak më parë edhe për Liamin, tashmë në një tjetër krejt tjetër situatë. Ta shohim pak se çfarë ka thënë Jetmiri përpara se të hynte në këtë lojë edhe në atë shtëpi, edhe ta komentojmë pak. Jemi me Jetmirin, fituesin e Big Brother 3 dhe po provon të rifutet edhe njëherë në Big Brother 3, po VIP kësaj radhe. Jetmir, përshëndetje. Unë nuk po e provoj, unë po vi motivuar, kam një revolt të brendshme që më shtyu të bëjmë pjesë e kësaj gjëje. Po shikoj banor të cilët e kanë kthyer debatin në një jargon të ulët. Me kë ke konkretisht të mirë? Kush e ka agravuar më shumë debatin ose ka përdorur fjalë ofenduese për ty? Shikoj, unë jam i mendimit që aty nuk duhet amnistuar askush. Ata janë të gjithë profesionistë të fushës, aktor, gazetar, dhe në një lloj mënyre janë të gjithë që përdorin një fjalor të rëndomt që nuk e di dhe nuk e prisja që njerëz me këtë lloj botëkuptimi që jetojnë në botën televizive të shfaqeshin në këtë lloj formash. Po shikon ti konkurrent më të fortë brenda këtij Big Brother dhe një konkurrent që ti ja ke vënë syrin nga jashtë, thua sa të futem, ky është qëllimi im, ndoshta edhe për ta nxjerrë jashtë shtëpisë. Shikoj, sinqert fare, unë nuk shikoj konkurent fort. Se nëse unë do shikoja një konkurent të fort, aty brenda nuk do kaloja oqeanin të vijan Shqipëri në ditën e 50 për të futur në këtë lojë, se kjo është një sfidë në vetvete. Po duke qenë që unë nuk e shoh atë personazhin që iluminon shoqërinë shqiptare, që ndez turmat, që motivon, ndez gjakrat, nuk ka një personazh të tillë, thash, okay, po vi edhe të jap më të mirën time. Tani, duke ai publik që të kanë ndjekur edhe në live-et e tua, do të thonë shpeshherë ti ke pasur qëndrime për banorët e Big Brother që janë brenda, po data që janë dalë jashtë. Kryesisht, je cilësuar si një, mund ta them, mbështetës i lojës Romeos deri në këtë pikë. A do e bësh aty brenda apo ke qëndrim tjetër? Jo, nuk ka lidhje. Unë nuk jam mbështetës i Romeos, nuk jam mbështetës i Julit, nuk jam mbështetës i askujt. Unë jam njeri i cili beson të drejta në formën e saj, shpreh mendimin tim, komunikoj me publikun për si i shoh unë dinamika dhe zhvillimet në lojë, por kjo s'do të thotë që jam fan se askujt dhe s'kam marrë ti bëj fresk askujt. Unë kam marrë të fitoj Big Brother dhe do ta fitoj Big Brother. Do e fitosh Big Brother 3, por pa grupe, me grupe, te kush grup të bëhesh pjesë? Tani unë kam fituar Big Brother 3-shin. Edhe ky është Big Brother VIP 3-shi. Unë do doja që fanella numri 3, do me thënë, të vare i diku në një mur dhe të thoshin që ky numër nuk duhet të ekzistoj më në historikun e të ardhmes të Big Brother. Shu që... Të bëhesh pjesë në një grupe apo të ishë përbësh grupat? Jo, nuk do bëhem pjesë një grupi. Nuk do bëhem pjesë një grupi, do tentoj që të nxis revolte ata, do pavarësisht se do snobohem, do shikohem me neglizhencë, do tentojnë të tregojnë që ata vlejnë më shumë se mua, do tentojnë këto format e tyre. Tani me këtë përballesh me Romeon apo me Julin, me dy literat e shtëpisë? Ne kam sinqerisht nuk do përballe me asnjë. Po këtë sulmosh po parin ose këtë kjo ke bërë? Nuk do sulmojnë, ata do më sulmojnë mua dhe mos u habisni fare që Romeo dhe Juli do bëjmë bashkë të dy në aleancë kundër meje. Interesante. Hajde ta komentojmë tani. Po pra, u kanë ajë shumë gjëra aty brenda. Bruno, nisim bashkë. Atëherë, për mua është diçka ndryshe. Jetmiri është një personazh ndryshe, ndryshe nga gjithë ata që janë aty se, si banor. Nga që jeton jashtë? Jo, se ka shok. Jo, unë s'kam shok kur flas për lojën dhe as në qoftë se do isha brenda njësoj si ai. Jo, s'ka të bëj shoqëria. Lëre, aman. Më fal. Është ndryshe në lidhje me artikulimin, mënyrën si mendojnë gjërat, mënyrën si ka hyrë. Ai thot kam hyrë për të fituar Bigun dhe do ta fitoj. Kjo tregon që ka një vetbesim që vjen edhe për faktin që ka qenë një herë fitues edhe dita përballoi izolimin. Ndryshe nga të gjithë që janë aty. Kështu që është komplet ndryshe, nuk thash është e dhura. Fakti që artikulon nuk do të thotë që do ta bëj, nuk ka fituar në artikulim. Kemi parë në të kaluar personazhe të cilët kanë fituar Big Brotherin kur kanë qenë pra në Big Brother atë që nuk kanë qenë VIP. Qetësori vjet. Qetësori vjet, Fotinia mos gaboj, po ashtu ka qenë fituese, prap ka hyrë dhe nuk ka arritur dot, domethënë që të mbijetojnë atë lojë. Kështu që në këtë kuptim, nuk duhet hysh me pritshmëri kaq lart, a mendoj unë. Gjithsesi, Jetmir është një personazh shumë i fortë. Dhe kam besim që ai të paktën në qoftë se jo ta fitoj, mendoj që protagonist do bëhet. Një personazh protagonist për të kaluar të dinamikat. Sa një fjalë, nuk shoh lojtar të fortë dhe ka të drejtë në një farë kuptimi, sepse
aty brenda nuk po shohim lojën e secilit. Asnjëri nuk po bën lojë, të gjithë po ofendohen me njëri tjetrin, po shajnë me njëri tjetrin, po zihen me njëri tjetrin dhe kur dikush hap një debat për të ngritur një argument të qëndrueshëm, një tematik të caktuar, direkt ju kthe, domethënë i kthehen mbrapsht me të sharrat me të ofenduara. Në personale. Domethënë dhe këtë gjë nuk e kuptoj, nuk arrit ta kuptoj sepse nëse ti do të më ofendosh, më jep një kundërargument dhe më ofendon me kundërargument, më mbyll gojën në atë lloj forme, po duke më dhënë një kundërargument, jo duke më sharrë dhe duke më ofenduar. Dhe problemi më i madh që shohun në këtë Big Brother si vjetër është që në përgjithësi na themi televizioni është pasqyrim i shoqërisë ku jetojmë. Ora realisht në këtë. Po nuk mund të kemi ndryshuar në një vit kaq shumë, se edhe ata vjet ishin pjesë e shoqërisë, po si ishin kështu? Po, e vërtet që nuk ishin kështu, po janë pak më të ashpër, po thonë. Frikshme, domethënë, sepse janë bërë shumë të ashpër në abuziv, agresiv. Janë bërë agresiv, domethënë abuziv. Pasi dëshira për ta fituar këtë Big që nga kaq e madhe saqë nuk e di. Edhe unë kam të pikëtyr shikoj kanë hequr jetuar, për kanë hequr normat, kanë ulur normat, domethënë i kanë lëshuar në tokë fare. Është ulje e normave të luash edhe me mallin për vajzën, i referohem një tjetër situate ku Lediona mos gabojmë bën një le të themi një lloj loje apo jo, një lloj loje ku ajo do të thoshte që pra të largohem nga shtëpia për shkak të mallit të vajzës, po ishte një lloj loje. Dhe për këtë u akuzua nga banorët e tjerë. Luan me fëmijën, luan me fëmijën. Ariola. Lediona është një personazh që ndoshta mori pak super xhiro në thojza nga dashuria e publikut se u shpallë preferuar dhe mori një siguri në vetvete. Po prap mendoj që si veprim dhe nuk është i bukur dhe as i justifikuar. Të paktën jo për mallin, jo sa ajo ka gënjur, se unë jam e bindur që malli për vajzën është i padiskutueshëm dhe kjo nuk vihet në pikpyetje. Ama ta përdorësh këtë element pasaj për të tërhequr vëmendjen e prime-it, të tërhequr vëmendjen e banorëve të tjerë. Shikoj, një njerëz që e ka marrë malli për fëmijën dhe do të hiqë nga shtëpia nuk e deklaron, thjesht ikën. Mendoj unë. Unë mendoj komplet ndryshe. Ajo, si që dim të gjithë, okej, është një nën, mund të marrë mali për fëmine vetë, po nuk shof asin gjithë të keqe që të përdorësh dobësin tënde për të akthyer në forcë dhe që të përfitosh aty diçka. Nuk ka asgjë të keqe. Qa atë mali e merë? Bruno, po bën figur të keqe se publiku të shenjë 24 orë. Publiku ka mendimin e vetë, si doj që ta bënda, si doj prap do t'a gjykoj. Kështu që gjithë se si e nuk luajti me diçka. Ka që një personazh tjetër, që është Roza, që ti e ke dhe Mikesh, e cila ka luajtur me malin, e cila ka luajtur me mallin e meritonit për djalin e vet, duke i thënë se kjo është për djalin. Nuk ka luajtur me mallin. Do të thënë jo të meritonit për djalin e vet. E ka pyetur a e diti që e merr malli djalin tën sepse unë si vajzë pa baba, më ka munguar shumë prezenca e tij.